Në më të gjatë sonë në këtë emision Kosovë Show, i kam dy mysafirë që janë jashtë zakonisht special, janë shumë viral. Stilit këndumit që e bojnë këta dy shahira, pedojnë edhe fëmija, janë super viral. Tash paramendoj edhe në TikTok, më TikTok një farë platformë për gjeneratat më të reja, e unë sonë dhe i kam babë edhe djalë në Kosovë Show, dy rapsot që ta knoqin zemrën, po janë të knoq një shqiptari. Rakim? Mise na jërë dhe burë. Mise o gjatëm. Me djallin. Mise na jërë dhe. Mise na jërë, a kemë edhe zeqë. Isha Allah sonë të kena me kalu mirë, pa besaj që po. A mujtë me ardhë? Po, ka dalë. A e pat problem? Tu të në përdo rejë, dhe në përdo... A jërë të rep, a jërë të ka dalë dalë. Mirë, mirë. Mirë, a? Qëso me qifteli? O, farë 14 vjetëve, po. O, djalli, ri, qëtë. Halo, 39 vjetë, të që 14 vjetë të kënu, po ku? Që shke mund me moj që ka shë mirë vjetën, a kem? Zdi mëzika, se dhe në mëzikat ma. Vëllete, shëshnija e mirë. Shëshnija e mirë. A për i bërtet në herë djali në shpesi kur në Kongë, që është të që për bërtet? Jo, ma shumë ti me i bërtas në Kongë. A ma shumë Kongë? Dhe më thonë ti e ki letë mja në zirë hokun, kus mund është të shpija mi bërtit, kur shkoni me kënu në edasëm, që aty mund është mu... E ko, i duke që të bërtit, kështu për e me në Kongë, kënina më këthejet mu edhe... Ajt, me ty e ko? Me mu... Që shumë me kënu me babën? Allaj, ndjenje shumë e veçantish, shumë veçant, edhe përsta jam shumë i mirë njës që mujta me babën tem, edhe folklorën, historien, me që u bashkë me ta, edhe me babë, ma, që shkallon njërë me. Ko gjë shtirë se po mënoj ke njëri me soma mirë me ndjekë rrugën e ti. Me përcjellë. Me përcjellë rrugën e ti tani, është shtirë, po është një knasi. Me një onë knasi e madhe, po... A tu do është në herë në Kongë piktina? Po ka një herë ku të mërëllë të ke, ku të këthejet ka onë, ko gjëmë tu do. Po dua. Që shë është puna, a gjemë me doshtë dhe fëmija tash, të ty 14 vjetë Kongë po, po plët një, ata që dojnë folklorin. Tash dhe fëmija, mo, tash me video tua, po bojnë shumë video viralin, bo, dhe plët fëmi me ty hava po këcin. Unë ishë që rëtëse ka pak marët me ty që i patë në balaf. Po. Unë jam i menimit që mas jena dojnë edhe fëmija. Miro. Po më do këtë mirë, se ato janë... Si kasete, pasër. Fëmi, mo? Pasër, kështu ma unë, kasete pasër. Po. Pa shërë që dojmë në. A ko shë ahirat mirë në Kosovë, kalëzak? Ko. Këtë janë matë mirë se na. Po thua? Këtë matë mirë. Vishë që mirën me folklor, matë mirë. Nashtë, na i kemë stilin të unë, po jemë veçanërisht i përshëndes këtë shukë, këtë kolektë, këtë folklorën, i madhe i vogël, edhe dikosh i ri, të asho t'i roqë të lijes, dikon të mënohet me kënu një kongë histori. Ti ke linë në Gjermani? Po, kom linë. Ja, këtu kom linë, po të një më kanë morë atje, i vogël shumë dy vjetë. Po. A ka ditë Shqipë, kërë kom në Gjermani mirë? A ke po më nëherë që këmë të knu folklorë, për shambullë? Qëta, qëta ka? Më të thonë të vërtetën, sa unë i vogullë këj ka pasë 2 vjetë, kërë më kanosh është një, vishë më prenë më kanajtë. Po. Me po më të shufë. Dhe shënë, hajtë hek nëse e zunë i gjumi, kërë e hekshë mi dalë ke gjumi, a petë kaj, ka petë më prenë më shërë. Theu të baba. Po atash një kohë që kemë Gjermani kërë u këthujmë, tani pak u largu pi... Po jetë e rej, do është me fillu rritë e rej. Po ta në filloj pak popullurë njëni, po apetu këthujnë. Po të zërë me kësynë folklorë, se ta të rritë gjëratë më rejë si kur ti, edhe sikurisht ka posë tendenza me shku ka popullorja, ka modernja. Unë jam mirëmenimi që ka posë qefë më këthujnë, edhe o këthujnë me dëshirë, se kom bo obligën më këthujnë, ka posë qefë o këthujnë edhe. Kje kam ka honë kjo në rrugë, shtijë. Ka ta është folklori ka pasro, ka gjë kje pëthe ke zgedhe një rrugë. Leje folklori, pak malet. Mësëm qërë mua, për shesh kanë të rejë. Po, kur e po është të shku në për familje, dëshmurve. Të shku të po fra krenarije, për cilë në historijin e publit të unë. E po është që mas mjetë, qëto me bobën të jam edhe për në flenë zama. Më më ka thonë shpesh e dy këto muzikonta, shëshni një gjikon. Dhe mos popullores. Po. Basë kem kevi më këthim popullores e dim që i kështë mujtë me bon shumë popullore. Po kur se kom, jo që unë e urej popullorën, po unë e se kom dosht. Se ka dosht zemën. Kom dosht. Së t'ka flejt. Folklorin me, e kom dosht me të shkyrët edhe kom vazhdu folklorin. O zërë mëjtë folklorin. O zërë më konë shahirë, rapsën. Por besë nuk është edhe kalaj. Nuk u letë. Se, ka vena shkuj, më thamë, shpëtim, i shola me zëtë imër të kënoj edhe 200 vjetë. Po. Po ka vena, thamë, zëtë që më shpejt, a kohë të asë ja? Ta leon, kejtë më zëtë. A po t'jene e me shorën kongë, a t'i këtë t'u kënu të e shorën. Jo, nërme vetë, kështu ka përme. Nërme vetë, po. Ta njëra t'i kështu të afrojët më nga të. Dhe këzuar. Nuk du mi mënu më shumë, po se publiku për të për juve, sonë të mi ashti plakën krejtë. Do të mënuami. Jo, do të mënuami. Ti si t'janë
Mirë se keni ardhë dhe shpresoj që publiku jonë ka më knasë edhe me kongë t'juaj se na kemi pas shumë kërkesa me ju pas në Kosovë Show edhe kemi plotësu këtë dëshirë të këtë njerëzve që na kanë shkujt. Kanë shkujt shumë, do të thonë kanë një farë frymë u kriju. Po, do të kënaqem sonë të takon. Çfarë takon? Se i dojnë ata. Po, që dim që publiki, që ku të shkojmë dashmë apo në mohabet. E dim që çfarë takon i disponojnë çato do të kënaqim. Hajde pra, hajde kofte. Hajde.
pjeca është si stapa që s'po t'vjen mua rebreju Prezaptise Me ik burri i për pjeca është si se S'pas ke po Kur t'i nat malsise Kur mërë bir S'pas ke po t'si trima Flok flok t'i vira Aksit ke martilja Trupja kolli kejti shatetina O perzim, malja veçen këmishe dhe glina E perajqi në malja këmishe dhe glina Se që kjo jam gjane Jevë zamër e o kloftë, do të ashtë të isë në këtë. Për më doko që përkërojë që 100 vjetë, kështu së përdi apë 20 vjetë tonë këtë zonë. Shko mërë kjo punë kështu? Ha? A i nalë ta? Po, punë ati, punë ati. A i nalë. Që sa rejtë që të rritë qështu? Vëllaj gati për fillimit. Për fillimit, a? A e ke thynë e jo? A e kishtë të moti? Edhe që ta e thaj me bo me desht, ta shë thaj më një. Më një që ka desht me thuj, me shpekin asë thynë. Nuk du me thuj. Ha, ju, a? Se im shë pak si me... Se në pëtëskum? Me teknik. Po, a po tram të ashtë gishti, se për një që me këtë parë unozën për i bjenë, po umësu. Umësu, umësu. Gim, me të lo muftu sa ka menën. Kallë madhe herë të ashti. U gry, u gry. A? U gry, por ti do t'a kallë. Hajde pra hajko, për publiku ndonë. Për publiku. U gry. E unë që të jem të uknojë sonde. Ane, a po delë që të në vend të emë. Po kur dush, a dhe mi mërë paka? Po, ma i mërëjmë. Hajde të pëkam qëtë në mes pak. Thank you.
banke, po banke. A, po banke, qysh po të në me mësu. Je, hysin dhe të lena kanë rëthu. U e kërkojnë hutin e pa pjok me të dorësu. Po, po, punsh pa krisht dhe njeri pa varru. E, i mos jam zoti, pas lëk zoti, kja e pat marru. A, qysh në mërë, po burë si gru. U e me të në hutin, po e ke pa një të du. E, si kjo usë, pjokin kome su. A, Shtalet vjetë marë plok i ka rafshu. O, me në shkojim një ploku të i luftu e. Me qa usha, ajtu i shmue nënje. E, zemër ju kënjof, ku? Unë nuk me porë se më interesant, pas vedi. Jo, ju interesant fort. Zemër ju kënjof. Bashk, bashk. Nuk ko ka letë publik me konë mes këty në dy shahirave. Në keni knaq? Zotë ju knaq. Edhe më keni tranu balë. Më keni shashtris. A që shtu gjithë, dhe më thonë ju, gjithë. Prej që knani, që tempo, që emocion, që të bërtim, që të krasi. Që shtu gjithë shkujmë, mënohemi gjithë mund njëjtë. Kazova dhe të kemë qërë me knu gjithë mund që shkujmë. Njëjtë? Njëjtë. Se mërë me menu dikosh ku të shkujmë ka njerë, vini edhe të konktorë që jërë, thujnë, po, po këta në të qartë zarët që na ponë, na qështu jemi. Qështu? Qartë, në do më thonë. Qështu qartë, gjithë. Edhe jemi të ti ndorësëm. Po? Nuk, kam i shkundesa të ajë, kur nuk e bajmen që kam i shkundesa. Kur sy pëse ne, se kam i shkundesa. Maksimum në jemi. Po, se tim ke thirë, më ti disponu më safirë. Po? Më safirë si tre. Po, si rrenë sy, si në heshtje, se ke knashtë. Kur e disponon, edhe është i knashtë. Bravo. Që nuk dela me nërë që tempo, edhe një qështu. A kem? Po, a? Apo del me ndonin se beso unë mas këti emisionit drejt e mjeku. Qafa? Po të këshirë mu këshirë. Po, he, klina, he, klina, hupi. Se kopin e ka... E hupa kontrolën, ja, e hupa. Shkujem hajtë për hek uft. Please.
Qën poshe s'per me ishti të rëshi Oj partim, oj njëhem të rem Qam është mreti, donoj që të forem Arsin këtë lap e një dyper Vete ma që rëvon për vlo? Të shpia Sovmi ki, më të cjakem? Se kam shpia së një veç, këta që kam e veti. Dë më thonë, ki dhe thmi tjerë? Po, djallit, bërë një dy. A, dy djallit. Këto ki djallit, të thejtë, a ki dhe tjerë? Po, jo s'ka. Hes ki mua. Një patë mirë ki? Një patë mirë, ka përshkuj rep, ta rep, ta rep, po mojnë. Munë është mja urit pak dozen i tranan. Ta më zonë, këta me i posë familje, munët një familje, po mësuhën me ta. Në knasë, bre. Zotë ju knasë. E shola për të mirë vëgzime gjithë shqimi. Për ideje, për ftesën, i shola gjithë mund. E që këtë thëtë, është që shto gjithë, pe që i mon mendi. Ja, valoj, për pora, maj rep të për. Pasha, zotin, me kon i hekrit, që ka për bëjshë ti, kjo nuk që në nëndë. Ja, ka vi më shku është, dita shola. Po shka me bon. Ton kja fuqi e zonit, ton kjo emocion, ton kjo energji. Nuk bëhat, jo për besë. Ja, nuk bëhat.
Bravo, e ki qëndru besnik kongës për 20 vite, edhe me pas tonë këtë energji. Po, djali ri, që ka me thonë? Po, ishte me cik. Po. Në ka ndodhë më rami me nejtë, te në 2 notës, 3 notës, te iso kena shku në shpe rruga. Po. Ki pa e morë qifti lijen. Edhe rrugës? Jo, në shpe ku e ka shku. A pet? E ka morë qifti lijen të këshyrë, a i konë regull të ilat me ndru, zdo më rami e ndrën të ilat. Mas ju këthy në shpe? Mas ju këthy. Ka orë, minerë të këshu mëse kam damtu në ajë sendë gjatë më romis. Qa që shumë këtë ke... Sa por tela e ki në shpe? A din? Kam një 3.000. Një 3.000 tela? Po, 3.000 parë. 3.000 parë tela? 6.000. 6.000, po. E më kosë shakis? Shakis ma pak, se ma shumë këbje unë kësë po mbletë shakis. A s'ke mbletë ma, ha? Ata e kam qëtëllijes, unë. Basi a kem, jena ka funi, nuk du më të munu shumë sonte. Parëm dhe që ke orë bashkë me djale, me zeqen. Për neve dhe publikun tonë, kësha pas një kërkes të fundin, nëse ma plëtson, minjë që ma plëtson prap duhne. Kongën e Zagrepit pak, që t'ju këtë hypë në tramvajt me kondukter këtë kapët fytas. Kondukter e sa rëtë në gjitë. Jo, kretë, po qatë pjesën ku ti... A pajtu është? Qysh, ja. Publikit ashur, bashkë me Agimin edhe Zeqen, në këtë pjesë po përmbyllme me Kongën e Zagrepit. Hajde, Bilbila. Hajde, bashkë. Oshë në dhërës, largja qitë, atë i shko një farshkin e kjeqe. Alele majke, ojo biriti, kandok tjeren, a ketë najmiti, bini jo lozën, dhe keshkive, shën jo lozën, dhe ketë të anë marë. Nesa morë i këtaj të kënë shqiptarë. Falemderi shumë për ju që sonë dhe keni qenë me neve edhe keni knaqë publikun dhe adhërus që e folklorit ata që ju kam përsijet tashe 14 vite juve. Bati Agim, falemderi shumë bashkë me djalin që keni qenë sonë dhe këtë emision. Falemderi për teje që po mongë këse emisione e përkujtoni historinë të unë. Kja është pjesë e jona e pandashme, folklori është pjesë e këti veni edhe e këti publi. Falemderi shumë. Marketing këthemi në pjesë të tjera të këti emisioni. Falemderi shumë.